Policia e Shkodrës vjen punën për kapjen dhe ndalimin e personave të shpallur në Kerkim. Një 26 vjeçar është vënë në pranga pasi ishte shpallur në Kerkim në muajin Shkurt vitit 2020. Shtetasi me inicialet GU, së bashku me një person tjetër, u konfliktuan me shtetasin me inicialet TA, të cilët e kanë goditur me sende të forta, e më pas 26 vjeçari kishte qelluar në ajër. Ky shtetas ishte shpallur në Kerkim pasi me datë 12/2/2020 në vendin e quajtur Parruc në lagjen Qemal Stafa Shkodër, duke u thuar me mjetin tip Benz ML, së bashku me një shtetas tjetër, ja konfliktuar për motive të dobta me shtetasin me inicialet TA, 32 vjeç, banuas në Shkodër, të cilin e kanë goditur me sende të forta, duke i shkaktuar dëmtime të leta, ndërsa shtetasi GU ka qelluar me armë zjarri në ajër dhe më pas janë larguar, thuhet në njoftimin e policisë. Ndalimi i tij u bë pasi gjykata shkallës së parë Shkodër i ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg si i dyshuar për veprat penale, armëmbajtje pa leje dhe plagosja lehtë me dashje, e kryer në bashkëpunim. Materialet ju referuan prokurorisë rrethi gjyqësor Shkodër për veprimet më të tëshme.